Përshëndetje mirëseris bashku, vim transmetimin e drejt për drejt në Report Televizion në hapësirën e flesh informativ të orës 8, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Policia ka shoqëruar administratorin dhe mjekun që banonte në dupleksin e katit të 10 pallatit që dozh një ditë më parë në Tiranë. Ekspertët po vijojnë verifikimet për të zbuluar shkakun e zjarrit dhe për të përcaktuar dëmet. Dëmet materiale janë të shumta në pallatin e Djegur, kur banorët nuk u lejuan të futen dhe një pjesë e tyre kaluan natën jashtë. 5 zjarfikës u asfiksuan gjatë luftës me flakët. Objekti me rreth 50 apartamente është ndërtuar në vitin 2021 nga biznesmeni Tanush Mhillaj. Gjykata e posaçme pranoi dosjen e prokuroris, duke hapur gjyqin ndaj Fredi Belerit për akuzën e bledjes së votave. Avokati tha se do të kërkojë sërish lirimin e klientit të tij dhe se i akuzuari për korrupsion në zgjedhje po mbahet në burg politikisht. Lulzim Basha ka njoftuar kuvendin se ia delegon deputetes Flutura Açka kryesim në grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Njoftimi rrezuar nga Lindita Nikola shkaktoi tensione mes Gazmend Bardhit dhe kryetares kuvendit, ndërsa nuk mungoi as debati mes deputetëve të Partisë Demokratike. Një operacion masiv policor në 5 qytetet kryesore të vendit çoi në pranga 233 persona të akuzuar për shpërndarje droge në shkolla dhe lokale. Grupi sillte nga Kanadaja një lloj droge 5 herë më të fortë se kanabisi, ndërsa ka shpërndar dhe lënë narkotike sintetike, shumë e rrezikshme për shëndetin. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtë Migli Hasani tha në fjalimin e tij në Këshillin e Sigurimit të OKB-s se rreth 300 milion njerëz vuajnë për të ushqyer dhe kjo situatë zgjidhet vetëm përmes partneritetit publik-privat. Nuk pati asnjë rezultat nga takimi mes kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Dy liderët akuzuan njëri tjetrin ndërsa shëbat shprehen zhgënjim për mos përparimin në dialog.